E kam theksu e theksoj se prokurorët dhe gjykatësit në Shqipëri, po prokurorët paguhen më shumë se çdo gjykatës dhe prokuror në të gjithë gadishullin e Ballkanit dhe baras me disa vende të Europës. Nuk ka gjë më absurde dhe kjo vetëm sa e u ka rrit oreksin. Në qoftë se ju jeni gazetar dhe takoj çdo ditë me njerëz, qoftë se gjeni një qytetar, një qytetar të vetëm, që ju thotë se po më ecën procesi gjyqësor pa ryshfet, urdhëroni dhe të rrëzojmë këto. Por sot ju garantoj se ryshfeti ka marrë përmasat më gjigande në tërë historinë e këtij shteti.